Pra sonte, tema është Meratibul Fuqaha. Rangjet e dietarëve. Këto e ka për qëllim e dietarëve të shkollës juridike hanefite, se e kina tregu se flasëm në më thonë më tepër për shkollën juridike hanefite. Shkenstari dhe fakihu më i njohur, Sheikh Muhammed Emin, i cili njihet me emrin Ibn Abidin, e këni ndëgju, është ta? Ibn Abidin, në librin e ti Raddul Muhtar, e për cilë prej Shemsuddin Muhammed bin Suleiman, i cili njihet me emrin Kemal Basha, i cili po ashtu ka qenë prej dietarve hanefit, citoj fjallën e ati, thot, pa tjetër mëfti ju, tash më mëfti ne e kina spegu shka do të thot, mendoj se nuk ka nevoj përsëri të më thonë ti kthehen asaj, thot, pa tjetër mëfti ju, duhet të di edhe për gjendjen e ati nga i cili e merë fetfan. Do me thonë, nuk mjafton vetëm ta njoh emrin e ti, për kësaj që ka mirët vesht, për kësaj mirët vesht se edhe miftiu, që ka bon vetëm për cilë fjallën e dikujt. Miftiu, për cilë fjallën e dikujt. Pra ndaj thot, aj, miftiu duhet këtë njohuri, jo vetëm për emrin e ati dietarit, por edhe për rangun që e gëzon në rivaje, do më thonë në transmitim. Po ashtu edhe nivelin që e ka në dituri, si dhe edhe rangun që e ka mes fukahave. Kështu që mifti ju thot, duhet të ketë njohuri edhe aftësi për të bë dallimin mes dietarve apo mes fjalëve të dietarve.